Teksa qeveria freskohet me ndryshime në kabinet prej kryeministrit Rama, pa dhënë asnjë shpjegim dhe ndërkohë që flet për arritjet e tij, do të ishte që opozita një ditë më pas këtij zhvillimi nuk e la të ftohet skenën politike me disa lëvizje. Nga një anë, një thirrje e grupimit të Gazmen të Bardhit për të mbledhur të gjithë deputetët e grupit parlamentar për të koordinuar sipas tij aksionin opozitar në kuvent pa dallim grupimesh. Por duke editur këtë thirrje, për këtë mbledhje do të ishte Basha nga ana e tij që do të thriste një takim të kolegjit të kryetarëve, pak a shumë me të njëjtin qëllim, të shtronte platformën e opozitës. Por tashmë e gjithë kjo lëvizje duket se përtej demagogjisë, aksionit opozitar ravizoi përfundimisht bloqet dhe llogoret e demokratëve të ndarë. Për një analist asaj se çfarë ndodhi dhe si e pa vetë një deputet demokrat këtë zhvillim të sotëm, ne do të bisedojmë me zotin Kreshnik Çollaku, i cili na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit zoti Çollaku për kohën. Faleminderit për ftesë. Zoti Çollaku, po lëm pas një ditë jo pak të rëndësishme për demokratët, u pajtuan 43 deputet demokrat, u bashkuan për hir të luftës ndaj një kundërshtari të vetëm përballë Edi Ramën. Ftesa si nga zoti Berisha, por edhe nga zoti Bardhi, pati për çdo demokrat, ose më sakt për çdo opozitar, për çdo deputet që është i vendosur që të rrëzojë këtë regjim, e morët në ndonjë moment në konsiderat bashkimin në këtë trujes për të parë edhe çfarë do diskutoj, në çfarë përfundimi do dilnin palët? Dy gjëra para se të përgjigjem drejt pyetjes. E hapët me ndryshimin e qeverisë dhe mendoj që në mënyrë fare pa drejt dhe më ndjeni ta them ka një mungesë përgjegjësie nga krejtë opinioni publik, mediat përgjegjësi. Nuk ka një vetëm ndryshime në qeveri. Ndryshime në qeveri janë në majorancë dhe në qeveri socialiste të Ramës ka rënë bomba. Ndryshimet në qeveri nuk janë ndikuar nga politika dhe kryeministrit, por nga goditje dhe ashpra të spakut që kanë masakruar dhe masakrojnë qeverinë Rama. Është lajm publik, dikush me më shumë, dikush me më pak informacion, unë dhe pjesë e njërë që kam informacion mesatar. Lajm publik është se në radhët e majorancës qeverisë ka mbi 10 deri në 14 eksponent deputet dhe antar të qeverisë të shpallur në ngrata nga lat strategjik. Dhe askush nuk flet për këtë rast dhe mendoj që do të ishte moment, në kishte një moment realisht që opozita fokusohet dhe çdo zë oponencë, opozitar, pavarësisht parlamentar apo jo të fokusohet, është të bëj presion dhe kryeministri i vendit se ka një detyrim publik të bëj publik dhe transparent listën e personave të shpallur në ngrata. Nëse ju e keni, mund na jepni ju këtë listë Çollaku. Në rast të majorancës dhe në dyert e qeverisë, është detyrim i kryeministrit të bëj publik të gjë, të mbajë një standard të respektimit të kërkesave të aladë strategjik. Po me ndryshimet që bëri i parapriu Rama, disa vendimeve për disa ministra? Një pjesë po, jo krejt e tëra. Në ngradat vazhdojnë të mbetet në qeveri dhe në majorancë dhe Edi Rama ka përgjegjësinë publike të sqarojë opinionin publik, të distancohet prej tyre siç kanë bërë apo siç është kërkesat e partnerëve tanë. Është sigurt kjo. Kështu që besoj këtu do të ishte presioni dhe krye lajmi, skandali më i madh apo situata më ekstreme që ka ndodhur. Në ngradat në qeveri dhe në majorancë që mbajnë fshehur kryeministri është një skandal dhe unë besoj që këtu duhet synohet luftojë opozita. Por duke kthyer pastaj tek hallet tona të opozitës. Sigurisht në këtë situatë që është opozita ka krijuar në mënyrë pamerituar një lloj avantazhi për këtë histori e Ramës, qoftë kjo e fundit. Imagjinoni, nuk flasim për nongratat e qeverisë, bëjmë shëbet se kush është kryetari një grupi apo pronari një karike. Nëse ju do të ishit bashkë, zoti Çollaku, të gjithë, me siguri që Verin do ta kishit vendosur me shpatulla pas murit. Jo, nuk është kjo zgjidhje, nuk besoj që është kjo zgjidhje, pikërisht po them sepse ne kemi qenë bashkë të gjithë, kështu siç jemi sot, të ndarë, po edhe kur kemi qenë bashkë të gjithë, prapë të qeveri, në këtë majorancë nuk e kemi rrëzuar dot, dhe ky është fakt, dhe mua m'vjen keq për këtë. Ajo që më tha sot lajmërimi për një takim të disa deputetëve, kolegëve, disa të grupit tonë, disa tjerëve. Ka qenë një lajm i dhënë në media, në eter, pa një referencë, pa një sqarim publik. Një ftesë nuk ju ka ardhur juve? Si deputet i grupit parlamentar të Partisë Demokratike? Ka ardhur një lajmërim, ku është lajmëruar Ora dhe Vendi, një SMS në WhatsApp. Por unë jam njëri që respektoj dhe vlerësoj shumë bashkimin opozitës, mendoj që është moment shumë delikat, shumë i rëndësishëm, dhe pse respektoj shumë, nuk mund dhe me kaq modestisht eksperiencë politike që kam,
nuk mundet më futen në përkëm si uj, skemat të tila të cilat me çdo gjë kanë lidhje, por jo me bashkimin vërtet, opozitës dhe sidomos me kolaudimin e luftës betejës kundra Edi Ramës. Për te retorikës apo asaj çfarë është thënë, po flas fare hapur, unë mendoj se shkaktari i mbajtjes së takimit është Lulzim Basha. Sepse ai takim është mbajtur në koordinim nga dy persone, pavarësisht se kanë qenë më shumë se 40 e sa kolegë. 43. Ai takim është i mbajtur. Ai është një takim i përgatitur që nga 10-ori vitit shkuar. Është një mjeshtri politike e Zotit Berisha, absolutisht pasi nga dyshimi, është një kryevepër politike e tij. Dhe është një takim i rregulluar me Zotin Berisha dhe Zotin Bardhi, sekretarin përgjithshëm të Partisë Demokratike. Tani në këtë rast nga shina të doli Zoti Bardhi, se Zoti Berisha... Ju a them se të lutem, se nuk po hinë këto. Shkaktari ati takim e Lulzim Basha. Se takim edhe ata këta dy kolegë, individ, politikan, nuk duhet t'i mungoj respekt askujt, i ka bërë bashkë i nati kundra Lulzim Bashës. Zoti Berisha dhe deputetët që i mbështesin për shkak për inatin që nuk del nga Kashi Lulzim Bashës dhe jo për kritikat Kashi Lulzim Bashës, unë bëj pjesë njerëz që kanë bërë pafund dhe mund bëhet sonde këtu kritika Kashi Lulzim Bashës, por nuk është kritika Kashi qeverisës Lulzim Bashës që mban të lartë inatin e Zotit Berisha me të. Është vendimi i Lulzim Bashës në raport me Zotin Berisha për të respektuar kërkesën e Shteteve Bashkuara të Amerikës për të distancuar nga sanksionimi non grata që ju bë Zotit Berisha. Kjo është pjesa që mban Berishën dhe sigurisht edhe deputetët që mbështesin. Pastaj vjen puna e gazit. Po e thrasë në emër edhe për misin që kemi dhe për moshën. Gazit edhe gjithë shoqënia gazit, me sa përjashtime. Nuk janë aty për të bashkuar opozitën. Jetemi gjërat fare hapur. Dhe aty ju sjellin inati kundra Lul Bashës. Sepse vlerëson që Lul Basha u mori një karike, një detyrë e cilën kishim vendosur ta e kishte gazi. Pra të gjithë kanë organizuar Berisha dhe Gazmend Bardhi dhe të tjerët më pas ndjekin Berishën dhe Gazmend Bardhin. Pra këta të tjerët nuk kanë inate me Lulzim Bashën. Jo, se cili si më të ndarë si mbas grupeve, shëshnive, e të e them në një metaforike, por e tjilë gjëra. Pra, shkaktarja se i asaj të rjezë është Lulzim Bashën, pak. Dhe e fundit gjë që diskutojë është që të bashkojmë dhe të bashkërakordojmë dhe të kolaudojmë mirë goditjen opozitare. Sepse unë mendoj me shumë respekt dhe dhash, unë i kam miq, nuk kam një problem personal, nga si nga ata. Por që opozita, goditja, nda një qeverie të tillë të korruptuar dhe në palës, në një situatë kaq të vështirë dhe kaq të zëluar, derisa goditet me sankcionin ndërkombëtare nga ladha strategjik. Kundër përgjigje opozitës, nuk mund të jetë non grata tonë kundra non gratës të qeverisë. Nuk mund të jenë të korruptuar i tanë kundra korruptuar të qeverisë. Nuk mundet. Dhe më vjen keq ta them, po ajo e sot mia, unë kam vlerësuar, nuk do të fyja skëm, më besoni. Po e shoh si një si karikaturë të bashkimit opozitar. Takoj pra po, 43 deputet, plus 4 deputet partisë së Liris, 27, nuk mund të jetë të çmendur 27 bashkë, zotë Qolaku. Të lutem, o, ti të lutem tani, o, do e thoni, o, po do më thirë ta them unë. Po janë 27, pra nuk janë pak. Po leti janë pra 27, po nuk është të jenë numrash, ju atash, asaj të rjezë sot, i mungon në moraliteti politik, jo morali individual, nuk do të këtë qëtë njërët, moraliteti politik në gjarës, sepse përbal njëri tjetrit, u vunë Zoti Berisha dhe Zoti Bardhi. Zoti Bardhi Gazi, miku im, më lejon të tja them në emër, ka akuzuar Zoti Berisha si përgjesin kryesor se ka vrarë 26 veta me kërdes vetëm para pak muajsh. Pa. Zoti Berisha nga tjetër ka akuzuar Zoti Bardhi se ka shkaktari kryesor, asë bashkëpunëtor i vrasi si një personin në Elbasan. Tani, dy njerëz që kanë akuzuar një tjetrin për vrasje dhe ulen përballë të bëjnë bashkë luftën e Tiranës, apo Zoti Gazi ka akuzuar mikun tim Flamur Nokën publikisht në parlament se fshej një vilë me 700.000 euro, nuk e di se çfarë. Pra e ka akuzuar për korrupsion, apo dhe më rëndë. Nga ana tjetër Flamuri, miku im, ka akuzuar Gazin në parlament se ti e pengje e Tiranës. Tani, kur të njëjtat, kur këta individ vinë përballë dhe këto akuza asë nuk kanë kujdesin të kërkojnë ndjesë publik se dikush nga ta ka gënyër, kur i ka thënë. Dhe prodhohet formacion bashkim të opozitës për të luftuar Edi Ramën,
Kur në ato trujes ka patur më shumë se një, se të flasim do Berisha, por që vetëmi që ka pranuar, po në trujes ka patur më shumë se sa një, një non grata, që falon nga aleatët strategik. Ka njerës të vënën sankcione nga aleatët strategik. Ka njerës në hetim për, nga organet e prokurorisë për korupcione të mëdha nga sistemi i SPAK e tjerë. Me këtë amalgam të pakuptim, të çoroditur, ne përvarsisht se bëjmë 23, 25, 75, edhe 100, edhe 100 deputet luftojmë, rrezojmë Edi Ramën. Prandaj tash që ty mungon moraliteti gjë, sepse ne që luftojmë Edi Ramën për ta përmbysur Edi Ramën, nuk mjafton të bëjmë matematika numrash, por në radh parë duhet të japim një moral të pastër dhe të shëndosh politik çfarë duan shqiptarët. Si do të luftojmë Edi Ramën ne kur vërtet mund bëjmë 23 deputet, por kompromentojmë dhe ajo trujes në fakt shkon në të kundër të marrëdhënieve strategjike të opozitës dhe PD-s kush pretendon me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e tjerë. Si do t'i përgjigjemi kësaj pyetje ne? Dhe prandaj u thash Edi Rama nuk rrëzohet në rast se oferta opozitare për të rrëzuar Edi Ramën është ajo që pash aty nuk e kam të cilësia njerëzve, se nuk ka lidhje cilësia njerëzve. Por tash mungojnë këto qendrime të pastra, të besueshme para publikut dhe votuesve për të rrëzuar qeverinë. Me këtë format, ku një korruptuar im kundra një korruptuari tënd, Edi Rama arriti edhe 3-4 mandate të tjera, nuk është kjo zgjidhja e historisë. Po sigurisht keq përdorimi i kësaj historie. Jo thash vetëm për inat të një individi, për komplet vetëm për inat të një individi, e korrupton atë çfarë është, e kompromenton atë çfarë është, një objektiv madhor dhe jetik për opozitën dhe për demokratët dhe për opozitarizmin, që të bashkohet një alternativë të pastër, të besueshme, të ndryshme, që të fitojë dhe mbështetje ndërkombëtare për të rrëzuar regjimin e Edi Ramës. Me çfarë morali shkojmë të rrëzojmë Edi Ramën nga të korruptuarit kur ne kemi njerëz që na hetojnë për korrupsion brenda grupit. Po si që nga ky, i korruptuari më është i mirë dhe Edi Ramës i keq? Jo, mor, jo. I korruptuarit, pavarësisht janë të Ramës apo tonët, duhet i jenë larg nga betejës opozitare, sepse betejë opozitare më shumë se numrat e deputetëve apo me raku deputetëve për të rizgjidhur pa bërë asnjë lloj përpjekje, duhet të përgjigjet moralit të shoqërisë, kërkesës së shoqërisë, votës së shoqërisë, sepse vota e shoqërisë masive do të realizojë rrëzimin e Edi Ramës. Dhe sigurisht, marrëdhënia etike me lavdë partnerësve të gjithë. Këto goditje që ka marrë edhe kaq sa ka marrë Edi Rama dhe pritet të marrë të tjera, mendoni se kanë qenë produkti i protestave apo fjalimeve tona në parlament? Jo, ma jo. Kanë qenë goditjet e SPAK dhe qëndrimet e partnerëve strategjik. Dhe goditjet e SPAK të gjithë e dinë se pa mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk do të kishte jo SPAK, po 10 herë SPAK-u guximin dhe kurajën dhe fuqinë për të dhënë këto goditje, siç ka dhënë, duke detyruar një zënë kryeministër të arratisës dhe të tjera që priten të jenë po aq të rënda. Nuk do të rresohet as pak zoti Çolaku, nuk duhet ta keq përdorim për pazaret apo agjendat tona personale apo individuale. Nuk do të vlerësohet as pak zoti Çolaku, as zoti Bardhi, as zoti Berisha për këtë moral politik që shprehin se e atë ulemi në trye, sepse na bashkon një kaos dhe ndasit personale ti diskutojmë më pas. Por ju thoni që ata fshihen në bunker anti-amerikan. Nuk ishin në bunker. Nuk janë ndasit. Nuk janë, po çalide kam kishte xhamas, kishte mur betoni. Nuk janë ndasi personale. Nuk janë ndasi personale. Unë me Flamurnogën e kam mik, pavarësisht se mund të kemi pozicione të ndryshme, e kam mik për 30 vjetësh. Kam bërë 10 trabeteja politike me të. Si mik e takoj sot, nesër, në çdo kohë. Edhe me Sali Berishën, unë nuk e kam akuzuar për asë për se ke vrarë në kërdes, për pasuru familjen, asë se ke bërë këtë, asë se ke bërë atë. Mua me Sali Berishën, unë kam punuar 30 vjetë me Sali Berishën. Ja një fuqin, ja një punën, ja një kontributin, ja një respektin. Por mua me Sali Berishën më kanë darë vetë një qështje e vetën tek e vetëve, por parimore. Marrëdhënia e ti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kërkesa e Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka Partisë Demokratike. Dhe mendoj që dhe me sakrificën më të madhe, dhe në raport me njëri cilën unë kam punuar 30 vjet, që nuk kam asnjë lloj problematike natyrës personale, nuk ju në njerëz që kam probleme personale vetë. Po kjo do të thoja, por për shkak të një parimi, Partia Demokratike nuk mund të izolohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Partia Demokratike dhe opozita kanë nevojë etike për mbështetjen e Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe aleatëve tanë perëndimor. Dhe pikërisht për këtë jam darë, asë e ke vrar, asë e ke vjedh, asë e ke korruptuar, këta që i bëjnë njëri tjetrit të tilla akuza, për ti ke vrar 26 në Gërdes, këy thotë ti ke vrar në Elbasan, si mund të bëjmë një alternativë e bindshme për njerëzit, për demokratët, për qytetarët, për ata të gjithë që duan një orën e parë të rrëzojnë Edi Ramën, kemi alternative bindshme ne që të rrëzojmë Edi Ramën. Po pse u dashka rrëzuar kështu Edi Ramën atëherë?
kur ne nuk kemi as kuran, themi të vërtetat me njëri tjetrin. Në akuzën se Gazbardi ka vrarë dikën në Elbasan, dhe Sali Berisha ka vrarë 26 në Kërdes, një nga të dy ka gënjyer. Ose kanë të dy gënjyer. Dakor, pra, zotë Çollaku, por opozita nuk bëhet edhe me 5 qëndrime dhe me 5 grupe të ndryshme në parlament. Jo, opozita ka vetëm një. Opozita ka vetëm një detyrë, të bindë shqiptarët se është alternativa më e mirë se Edi Rama. Kjo është betejë që duhet bëjë opozita. Dhe për të bërë këtë betejë opozita, duhet thotë vërtetat brenda vetes në atë parë. Pa tjetër ku ka gabuar, Lulzim Basha, pa fund ka gabuar. Pa fund ka gabime. Dhe ju përsëri e votuat, përsëri e rikthyet kryetar, përsëri kërkuat votbesim edhe në kuvend. Po e votuan, Po më e votuan. Edhe i fuqizuat pozitat. Me urdhër. Jo, ai pozitat i ka shumë dobta nga që ka patur më parë, po ky është detaj edhe debat të cilin ne na duhet prap kota ta shtjellojmë, nuk dua të humbas minuta, se dua të them këtë shqetësim kam. Nuk mund përdoret bashkimi opozitës, që është jetik i nevojshëm për ta çuar opozitën në pushtet, për inate apo lëra personale. Ku kemi sharje me mallkuar de në familjar kundra njëri tjetrit, do humbi pjesë njerëzit që s'e kanë përdorur dhe s'e kundra askujt gjë. Por aty në sall keni shembuj të hapur të tillë. Dhe s'më ka ardhur mirë kur gjuaj gazin që akuzonte flamurin, si s'më ka ardhur mirë kur flamuri akuzonte në parlament gazin. E tani këta të dy ulemi, dhe po të bashkohesha dhe unë, çfarë besimi kemi te njerëzit ne? Se jemi serioz në të gjithë themi. Ose të paktën, tulemi të gjithë dhe të themi shiko, të dalim të gjithë themi, këtu kam gënjyer unë, këtu ke gënjyer ti, këtu kemi gabim, kemi bërë gabim bashkë, këtu kemi bërë gabim dhe çevesh. Kjo është vetëm rrugë e vërteta, është vetëm rrugë që na bën të besueshëm para njerëzve. Jo këto manovrat që është për shkak të edhe atash, në bindjen time është vetëm për shkak të inatit. Kemi inat këtë, bëjmë dy palët që kemi inat dhe harrojmë që kemi thënë deri dje tash i bim di tjetër. Është totalisht një karikaturë asaj çfarë unë mendoj duhet ishte bashkimi vërtet i opozitës. Dua t'i pyes zotë Çollaku, a ndiheni vetëm jo ju për grupin në cilin ju bëni pjesë dhe më lejoni ta shtjelloj. Ju kanë akuzuar edhe juve, edhe nga brenda radhët e opozitës, se jeni të bler nga Rama, se mjaftoni ju 10 apo 11 deputet grupit parlamentar të Partisë Demokratike zyrtare, sa për t'i siguruar Ramës numrat në parlament. Përballë këtyre akuzave, ju kujtoni gjithmonë nën gratën e zotit Berisha dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mes. Për shembull, zoti Bardhi nuk ka probleme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke u marrë me këto çështje të brendshme, Rama përballë korrupsioni, zyrtarët e Partisë Socialiste përballë SPAK-u, drejtësia e re etj. A mund ta shmangë opozita e Sali Berishës këtë marrëdhënie të nder për 2 vitesh me Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e tjerë strategjik, siç është edhe Britania e Madhe, për të fokusuar tek qeverisja e Edi Ramës në mandatin e tretë, i cili edhe ato ndryshimet në qeveri që ju përmendët në fillim dhe unë bashk i solli pa asnjë analizë, pse i hoqi disa dhe pse solli disa të tjerë, sepse ju keni mbetur në këtë qerthullin e Partisë Demokratike dhe përçarjeve. A mund të ekzistojë një mënyrë për ta kaluar këtë moment me Amerikën? Përmendët shumë elemente, ju dëgjova, përmendët shumë elemente të cilat nuk mbase disa nuk lidhen me njëri tjetrin. E para thatë që jemi akuzuar si pengje dhe të blerët e Tiranës. Gazbardi ka qenë një ndër njerëzit më të akuzuar brenda nesh me të padrejtë për të gjithë. Dhe ata që akuzuan Gazbardin sot ishin përballë për flisje për rahat me njëri tjetrin. Pra, si bie jemi peng apo të bler nga Edi Rama kur nuk biem dakord? Dhe pasaj kur biem dakord, na bëhet amnisti për bler nga Edi Rama? Sepse Gazbardit, flamuri, miku im, të dy bëjnë gjigam, ja ka thënë parlament ti e peng dhe i bler nga Edi Rama. Tani Gazi sonte është i bler nga Edi Rama, por nuk është më i bler nga Edi Rama. Kur mbaron afati i shit blerjes? Kur bie dakord me shtem shtot rithemelimin? Tani nuk e dim, e shitët ju apo e blen më shtrejnë? Apo e kundërta? Gjote, si po bëjmë kod, fjalë kod. Në parim, a është akuzuar Gazbardi si bler dhe unë, edhe në Keledi, dhe gjithë deputetet të tjerë, Flutra, Gronit, gjithë. Po tani ata, janë të blerë apo nuk janë të blerë? Kur mbaroi fati blerjes? Mbas ulë në tryezë me Zotin Berisha? Pra, Zoti Berisha ka fuqin të amnistoj, apo të markoj si bler apo i shitur? Vetëm në varsin nëse je dakord me ta apo jo? Kjo është përgjigja dhe çudia që unë kam. As kush s'ka qenë i bler. Ose kush është i bler, të thonë emër mbi emër, dhe kush është bler, edhe si është bler. Po ka patur akuza gjithashtu, ju e thash, ju në referova. Gazi ka akuzuar flamurin si të pshej një vilë 700.000 euro diku. Po, dhe kjo ishte anormale. Në rast se nuk e asnjë provë asnjë gjë. Pra,
ku ta gjejm atë boshtin e moralitetit për të mbajtur këtë gjë. Kurse për kësaj përket marrëdhënieve me Shtetet Bashkuara të Amerikës është një situatë, një marrëdhënie të zotit Berisha, por dhe në tjetri, është një situatë e cila nuk është prodhuar në PD, nuk ka asnjë fuqi Partia Demokratike, as e ndar, as e gjitha bashk të bëj asgjë për ta ndryshuar. Unë nuk hynë njerëz që më ka gëzuar e lajm, madje më zhdukur një lajm jashtëzakonisht i rënd për të gjithë ne, dhe jo vetëm në deputet, po për 30 vjet histori që unë kam ndërtuar emrin punën time me atë zotit Berisha në Partinë Demokratike, një lajm shumë i rënd, por që nuk ka mundësi asnjëri nga ne, as veçë vetë, as bashkuar, për të bërë diçka për ta zgjidhur, për ta shmangur këtë gjë. I vetë nuk e di nëse Shtetet Bashkuara të Amerikës vendosin të revokojnë atë mas, që do të ishte. Po prapë kjo nuk varet nga skatka ne, as nga zoti Berisha. Të vetmen gjë që mund të bënte zoti Berisha, dhe unë për këtë gjë, dhe për të vetmen gjë e konsideroj përgjegjës, të vetmen gjë që mund të bënte është që këtë problematikë të tij, duke ditur që ai ka një peshë reale në Partinë Demokratike, në militantët e saj, në njerëz, të gjithë ne, nga unë i pari, duhet ta hiqte, të nxirrte situatën në marrëdhënien e tij të rënd me Shtetet Bashkuara për shkak të sankcionimit, ta nxirrte nga situata e Partisë Demokratike, që kjo mos shkaktoi, mos krijoi një kaos ndarje, se kjo është një kaos parimi, nuk është një kaos marrëdhënies personale. Ju thash, unë me Flamurnokën kam 30 vjet mik, ulem sot, ulem nesër, nuk kam asnjë kompleks, ulem as me zotin Berisha personalisht. Fare, me shumë dëshirë. Por kjo është një ndarje e principit. Nuk kam çfarë, edhe nëse ulem, edhe nëse nuk ulem unë apo të tjerët, çështja mbetet. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një kërkesë të qartë, është thënë në Tiranë nga nën sekretari i shtetit. Në rast se Partia Demokratike nuk izolohet nga një sankcionuar nën grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit, Partia Demokratike izolohet çdo lloj komunikimi me qeverinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës. A është e mundur Partia Demokratike të bëj betejë, të rrëzojë dhe Ramën, të paraqesë një alternativë të pastër, të largojë të korruptuarit brenda saj dhe të fitojë betejën me bandat e Ramës, me sistemin totalisht diktatorial të Ramës, pa mbështetjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës apo aleatëve të tjerë si Bashkimi Evropian apo Britania e Madhe? Unë jam të njerëzit që besojnë që kjo është e pamundur. Prandaj dikush ose të gjithë duhet të sakrifikojmë tek kësaj gjë. Në rast se duam realisht rrëzimin e Diramës dhe fitoren e opozitës, së para duhet të japim një alternativë që shqiptarët na besojnë të pastër. Teoria se hajduti im është i mirë dhe hajduti juaj është i keq nuk shkon. Ne duhet të vëmë përpara akuzat apo distancat çdo të korruptuar. Dhe e dyta, me çdo sakrificë njerëzore personale duhet të ruajtur marrëdhënia strategjike me aleatët tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britaninë e Madhe dhe Bashkimin Evropian. Dakor, zotë Zhollako, faleminderit shumë për kohën, për këtë bisedë dhe do të ndjekim në aksionin tuaj politik në vijim. Sezon të mbar politik. Faleminderit dhe unë juve.